Jo, te Sergej. Jo, mosha thash. Ka bo, ka bo. E lum, lum, lum. Çu thuj, shumë figur. Sa bashë ato flor. Du buj. Është një ndër investimet më të rëndësishme të tonat që kemi bërë deri tani. Për disa arsye, e para ura ka qenë amortizuar. E dyta, ura nuk ka pas kalim këmbësorësh. Siç e shikoni, është një urë komplet e re me kalim këmbësorësh, aksesohet shumë mirë nga nga të gjithë, duke pas parasysh edhe sepse jemi afër tregut dhe jemi afër edhe një zone komerciale. Unë mendoj se është efekti është dyfish plus trafikut, efekti është edhe në shërbim të të biznesit. Pra, kjo zonë është komplet në rikualifikim përveç urës po po investohet edhe kanali, më shumë shpejt ne fillojmë me gjithë rrugët e qytetit, janë 43 rrugë në qytet që po bëhen dhe janë rreth 100 rrugë që do bëhen nëpër fshatra, pra ka një bum të pa parë ndonjëherë në fokusin e investimeve në infrastrukturën rrugore për cilën Lezha në fakt ka më së shumti nevojë. Flasim për një qytet turistik, po nuk mund të flasim më për një qytet turistik me rrugë, me gropa dhe me plus ajo që është qershia mbi tort, që është sistemi i kanaleve të ujërave të zeza dhe të ujërave të bardha, që do thotë që ujërat e zeza nuk do binë më në lumë, dhe ujërat e bardha të shiut janë të disiplinuara që nga kalaja dhe vinë dhe në një stacion shumë të fortë pompash që do thotë që Lezha nuk do ketë probleme serioze në përmbytje më. Atëherë ne mbi këtë histori do të ndërtojmë një qytet që është ndër është i domosdoshëm të jetë më i miri në rajon dhe t'i shërbejë edhe turizmit.